Gjatë dekadës së shkuar, teknologji digjitale kanë transformuar jetën tonë. Kudo jemi, teknologjia luan rol jetësor në thuajse gjithçka që ne bëjmë, dhe puna nuk bën përjashtim. Për të gjithë ata që drejtojnë bizneset e vogla apo sipërmarrje të mëdha, komunikimi i shpejtë, qasja në informacione dhe shërbime është thelbësore për mbajtjen e punonjësve produktiv dhe të angazhuar. Këtu nuk bëjnë përjashtim as klientët. Ata gjithashtu presin përgjigje të shpejta dhe zgjidhje të menjëhershme të nevojave apo problemeve që ata kanë. Këto pritshmëri janë shtuar më tej, sidomos vitin e fundit, ku pandemia nxiti nevojën për një model të ri pune, punën inteligjente, smart, ku fal përdorimit të teknologjisë, punonjësit mund të punojnë jashtë vendit të tyre të punës nga çdo pajisje. Sot në risi do të flasim për këtë temë duke prezantuar shërbimin e Microsoft Office 365 nga Vodafone, shërbim i cili mundëson bizneseve të operojnë kudo, 365 ditë të vitit. Office 365 është një zgjidhje produktive, e cila përmirëson eficiencën dhe fleksibilitetin në punën e bizneseve. Ajo përmirëson bashkëpunimin midis punonjësve në siguri të plotë, pasi mundëson mbrojtjen nga sulmet kibernetike. Shërbimi mbledh të gjitha aplikacionet e Microsoft si Word, Excel, PowerPoint dhe integron ato duke i bërë të aksesueshme nga të gjitha pajisjet digjitale. Paralelisht ajo mundëson opsionin e ruajtjes së dokumentave në cloud dhe qasjen e tyre nga kudo që t'jeni. Gjithashtu sistemi mundëson edhe vizibilitetin e lëvizjes së dokumenteve të kompanisë në çdo kohë. Office 365 garanton që punonjësit të punojnë nga zyra, shtëpia apo qoftë dhe në lëvizje, duke pasur akses të përbashkët në dokumente. Paralelisht, ky shërbim mundëson që të ndani dokumente të ndjeshme apo me vlerë për kompaninë, me punonjës por edhe me klientët tuaj, pa pasur nevojë që ata të kenë të instaluar aplikacionin shtesë. Kalendari i punës, kontaktet, detyra dhe objektivat mund të ruhen fare mirë me këtë shërbim. Microsoft Office 365 nuk ka nevojë për server qendror dhe kjo shkurton kostot për investime shtesë në pajisje apo punonjës IT të dedikuar. Plus kësaj, ky shërbim mundëson arkivim të dokumenteve, shënimeve, bisedave dhe materialeve të ndryshme, qoftë edhe video. Qasjen dhe ndërlidhjen e shpejtë me to direkte edhe nga celulari apo tableti. Kështu, zyrën e punës tashme do ta keni gjithmonë me vete. Për të kuptuar më mirë zgjidhjen, ne do të sjellim përvojën që kanë pasur edhe sipërmarrjet shqiptare. Shërbimi i Vodafone sjell si avantazh kryesor hapësirën e madhe të ruajtjes dhe shpërndarjes së materialeve. Këto paketa hapësirash vijnë të kombinuara dhe të personalizuara sipas nevojës që ka çdo biznes. Përveç hapësirës, Vodafone mundëson sigurimin me antivirus dhe anti-spam, duke bërë kështu këtë shërbim tej mase të sigurt. Fakti që shërbimi ka server në cloud lehtëson qasjen nga të gjitha pajisjet pa u limituar nga kapacitetet e dokumentave. Office 365 përdoret lehtësisht nga të gjitha telefonat, iPhone dhe Android, por edhe nga llojet e ndryshme të kompjuterave, si PC, Mac, laptop apo dhe tablet. Avantazh tjetër i shërbimit të Vodafone është mundësia për të punuar më mirë në grup, pavarësisht se punonjësit mund të mos jenë në një zyrë. Kjo është shumë e përshtatshme sidomos për periudhën aktuale, apo për të gjitha ato biznese që ushtrojnë një pjesë të punës së tyre në terren. Opsionet e audio dhe videokonferencave mes kolegëve, mundësia për të ndarë dokumente apo prezantime gjatë takimeve virtuale. Të gjitha këto brenda një rrjeti të sigurt janë element që shumë sipërmarrje në vend kanë zgjedhur të aplikojnë për të garantuar ecurinë e punës, pavarësisht situatave që mund të përballen. Jemi në studion ligjore Haxhia dhe Hajdari, e cila ka zgjedhur të lehtësojë punën e zyrës nëpërmjet të shërbimit të Vodafone Microsoft Office 365. Studioja jonë gjithnjë ka pasur një nevojë për të qenë në komunikim të vazhdueshëm me klientët dhe jo vetëm, edhe me stafin brenda për brenda, komunikim që të ishte në moment, domethënë shumë i shpejtë. Për këtë arsye lindi nevoja e Microsoft Office 365. Ka qenë propozimi IT-s tonë, padyshim, se ata e njohin më mirë, dhe në momentin që e kemi aplikuar, kemi pasur shumë benefite dhe kemi parë dhe rezultatet shumë të mira. Komunikohet shumë shpejt me klientin, me njëri tjetrin mbajmë komunikim të vazhdueshëm,
mbi të gjitha Microsoft Office 365 ka diçka shumë të mirë që të ofron aksesimin e dokumentave, punimin në programet Word, Excel dhe mbi të gjitha për ne, që është shumë e rëndësishme, mbajtja e një agjende të përbashkët. Profesioni ynë karakterizohet dhe ka si parim kryesor konfidencialitetin me klientin. Microsoft Office 365 është një program shumë i sigurt në këtë aspekt. Pra ne arrim të kemi një komunikim i cili i ofron garanci dhe klientit nga ana tjetër. Nuk ka asnjëherë shkëputje komunikimi brenda zyrës apo dhe jashtë zyrës dhe ka edhe më të lehtë për të organizuar foldera që janë shumë të nevojshëm në punën tonë të përditshme. Organizimin e dokumentacionit, mënyrën se si aksesohet nga të gjithë anëtarët e studios në kohë reale ky informacion. Për ne tashmë nuk është asnjë problem që të aksesojmë dokumentat, i aksesojmë ato në grup, të kemi një komunikim të shpejt me klientin dhe të sigurt mbi të gjitha. Kështu që për mua do ishte një gjë shumë e mirë për të gjitha kompanitë të çfarëdo lloj natyre që të kishin një shërbim të tillë. Me Office 365 nga Vodafone, tashmë të gjithë biznesin tuaj e keni me vete kudo jeni.